Вейни, Вейни, чтобы не пропустил. Савим, Савим. Води по Вейни, по Масе. Си на ножи, мы это урдат, Люи, Вейни. A te u lyë qatë ditë, a i ma vrija si shte fare, a i që i thoshe ti si shte fare administratorë. Në karënë si mosë, në përmakë. E lash porësit dhe bëjt Toni, Ton Kacidja. E ka marë porësit. Toni, qatë thash parës të ditë dhe kërimisit, qatë thot? Pa, po, ki ishte e bërte. Ha? Por përkure e le? Nesër mjes përmaku këtu. Sot, sot, sot. Se kur zgjohë në mjes këta, edhe për gjumësh, lartë qofë. Janë mësu duke dalë ka dera ke shpia vjetër dhe po bëjnë një kërcim të lërë qonë. A da thashtë një di mua bet fix? Nesër në mëgjes parmakës këtu. Dhe gërë? Ashtë. Ne kemi dhe gjithë të vepra artit. Vepra të artit? Vepra antikitet. Mirë që i keni po parmakën.